E keni parasysh atë ma ka bërë jetën malore? Ja, kjo është jeta malore. Ku e keni rakin? Hajde, mirë se na erdhe. Mirë se ju gjeta. Edhe tani unë nga ju dua bukë me vete. Iri, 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 iri. Si ben derri? Për zotin ja bëri me shengruja. Ja pra, shiko si janë shqiptarët, e kanë zemrën e madhe. E, se mos më shani kur t'ik, ja? Prap në rrugën e duhur. Jemi live? Okej, ndryshe nga sa jeni mësuar të më shihni, duke vrapuar vetëm në fshatra, kam zgjedhur që të rrëzoj dhe disa kilogram të tepërta, bëj shaka, për të vizituar dhe vendet e bukura që ka Shqipëria. Momentalisht, sapo jemi nisur drejt majës së Vajushës.